Nuk kemi të përvijojë, të dalin një udhëheqjes së ri, të dalin ide politike të reja dhe kështu që të krehen një aspiratë e vërtet për atë që deklarohet për Shqipërinë e ardhme. Kjo mendoj se duhet na shqetësoj më shumë. Kjo për arsye se shikojmë që klasa intelektuale shqiptare është në një pasivitet, në pritje, gjë që nuk lejohet. Asë kemi një elit të vogël, qoftë të vogël, ajo që përcakton zhvillimet politike në çdo vend, 3%, 2%, 1%, që të marrë përsipër gjithë këtë lëvizje. Nuk e kemi këtë gjithë dhe kjo gjë për mua përbën një rrezik të madh. Rrezik të madh domethënë për të ardhmen, për arsye se mund të ikë Rama. Problemi është që çfarë do bëhet pas kësaj në Shqipëri. Dhe shikojmë që kemi proteste në Tiranë, nga ana tjetër parlamenti vazhdon rregullisht punën e tij, partitë politike nuk shqetësohen, kemi ndonjë element vetëm që del në media, por kjo nuk justifikon gjithçka. Po ashtu, ajo që është akoma për mua më e dhimbshme është fakti që duke dëgjuar edhe mbrëm në protestën më të madhe të këtyre 3 javëve, dëgjuam edhe mbrëm që risjellim, ripërtipim pikërisht ato citate, ato situata të së kaluar, domethënë kishim dje vargje të mjedës, të Nolit, dhe asnjë gjë tjetër, domethënë që të kemi një aktualizim të situatës me retorikën publike që flitet në protesta. Të gjitha këto për mua bëjnë diçka që krijon një ngërç në të ardhmen, dhe sa më shumë zgjat, aq më shumë do duket ky ngërç, për arsye se nuk evidentohen ato që tham, krijimi i vlerave. Nëse një revolucion në Fonjza, nëse një lëvizje nuk krijon vlera ose nuk udhëhiqet nga vlerat e mirëqenie, atëherë ajo në një moment të caktuar mund të arrijë shkatrimin. Kjo prirja shkatruese është e tmerrshme për mua, por nuk do të arrijë të evidentoj të ardhmen. Dhe këtu qëndron një problem i jashtëzakonshëm. Tani, folet ju nëse është anti-Trump, nëse është lëvizje, mendoj se një dorë ekziston, por a ka arritur kjo dorë që të menaxhoj ose të grupoj të gjithë këto forca? Besoj se jo. Dhe këtu qëndron edhe frika se mund të jenë disa duar që janë futur në këtë mes dhe kanë krijuar këtë, si thua, zallamahi në çështjen e orientimit të protestave. Tani, unë nuk mund të vë dorën që është filani, mund të flas për Greqinë, është shumë gabim. Makar të kishte, unë e them me bindje të plot, makar të kishte Greqia një ndikim kaq të madh në Shqipëri. Por fakti që Greqia nuk ka arritur të nxjerrë një deputet në Tiranë, Retin, siç është për shembull Dulja, tregon që nuk ka ndikim. Dhe pse them makar të kishte, jo se unë jam pjesëtar i minoritetit grek, por për arsye se në Greqi ekziston pikërisht kjo frymë që po them. Fryma që e përmbysin të vjetrin, por e kemi gati terren. Dhe për arsye se kjo ka lidhje me demokracinë, dhe demokracia në Greqi, themi çfarë themi ne, funksionon dhe është reale, bile më zhvilluar se në Evropë. Tani, përse përdoret Greqia? Përdoret Greqia për ashtu quajtur anti-helenizëm, për që të forcohet uniteti i brendshëm. Ka ndonjë deputet këtu që është specializuar për këtë gjë, riçakullon figurat e tilla të cilat nuk kanë më forcë që të ndikojnë në politikën e brendshme në Shqipëri, siç është Fredi Beleri, as në minoritet, as në Greqi. Dhe të gjitha këto kanë një synim të caktuar, domethënë për të forcuar unitetin e brendshëm në Shqipëri, duke nxjerrë flamurin grek, domethënë anti-helenizmin. Besoj se kjo është tradicionalisht shumë e gabuar, por në këtë momente jo vetëm që është e gabuar, por nuk është edhe vërtet. Kjo është më kryesoja, nuk është e vërtetë. Tani, brëm patëm një diçka shumë pozitive nga një anë dhe shumë për ta diskutuar nga ana tjetër. Erdhi diaspora. Dhe diaspora krijoi, si thua, një rritje të pjesëmarrjes në protestë. Dakor. Por çfarë kemi këtu? Plaga më e madhe që i ka shkaktuar Rama është migrimi i rinisë, i popullsisë, domethënë depopullimi i Shqipërisë nga shqiptarët. Dhe ata erdhën për të demonstruar në Tiranë dhe për të ikur prapë. Pra, si thua, të kujton që erdhën, si thua, në atje që kanë krijuar një plagë, ata e kanë krijuar plagën dhe kanë ikur, nuk kanë qëndruar këtu për të rezistuar. Dhe nga ana tjetër,
që të presim ndryshime, ekziston dhe një fakt tjetër shumë kokëfort. Thash pak më përpara që parlamenti, qeveria, gjitha strukturat funksionojnë jashtëzakonisht në rregull, i kanë krijuar protestuesve një territor të jashtëzakonshëm, një liri të jashtëzakonshëm për të manifestuar, mburë mirë, vërtet dhe e qartë që nuk kemi incidente, por kemi nga ana tjetër zgjedhjet para një viti, me të cilat Rama mburët se kishte 1 milion vota. E kuptoj. Kështu që, pra, gjithë kjo situatë është vërtet për të përshëndetur. Unë e përshëndes, sinqerisht e përshëndes gjithë këtë pjesëmarrje. Shqiptarët dolëm në protesta. A ka shanse me qënë se sot është afati i fundit për ta përfunduar zoti Barka dhe duke ju falenderuar për kohën, a ka shanse që sot me qënë se është afati që është vendosur kryeministri Rama të kemi një lëvizje nga ana e tij, se edhe sot mëngjes ka bërë të qartë që nuk ka absolutisht ndërmend të largohet, siç e tha edhe një ditë më parë, ndërsa kërkesa është për një qeveri kujdestare deri në zgjedhje të reja.